Të dashur bashkëdhetar, besoj në Davos të Zvicrës e keni marrë vesh se Dardania me Albin Kurtin firmosën marrëveshjen e EFTA-s të tregtisë së lirë pikërisht me 4 shtete model: Zvicër, Liechtenstein, Island dhe Norvegji. Po Edi Rama nuk shkruan dot 2 fjalë dhe ta uroi, as edhe ta takoi Albin Kurtin, siç vetë quhet ai vllai i madh për të. Por ai nuk haron dot dhe nuk ndahet dot se ka varësi. E kanë kapur, e kanë goditur pikërisht aty në thëmën e Akilit. Dhe janë këta 2 njerëz armiq të shqiptarisë. Aleksandr Vučić, që takohet me Edi Ramën, do t'japi llogari, dhe Alex Sorosi, por me distancë, me sa duket era Trump ka goditur deri në Zvicër. Ne të presim të rejat e fundit ku Edi Rama ndjek me vëmendje si shërbëtor me tabaka në dorë në Bruksel, qeras diplomatë huaj dhe i ulet në gjunjë Melonit, por nuk takon dot Albin Kurtin. Pse?